Shikoni çfarë ndodh në portin e Durrësit. Për 6 muaj rresht porti u la jashtë çdo kontrolli. Zbarkuan në Durrës tonelata, tonelata të pafund me kokainë. Ku shkuan ato? Ato shkuan drejt Europës, u shkuan drejt Hanës. Dhe pas u alarmua gjithë bota, tani janë dynur. Po në port, të gjithë autoritetet janë të përfshira në trafiku në kokainës. Porti është ndruar në portin e më të madh të kokainës në Europë. Dhe Edi Rama përpiqet t'imuloj këto me sharje ordineri. Përpiqet t'imuloj këto me sulme me fjalor të një njeriu si a ju. Edhe njëherë, denoj këto qëndrime dhe deklaroj me përgjësit plot se shkak më madhori të gjitha këtyre është vetë Edi Rama dhe qeveria e tij, dhe se Partia Demokratike do të aplikoj si kundër ka faktuar në të shkurën zero tolerancë ndaj krimit të organizuar. Partia Demokratike do të jetë, do zbatoj ligjin, jo vetëm ndaj bandave në strofullat e mafjes ku jetojnë, por ndaj bozve të këtyre bandave në zyrat qeveritare.